Sistemi informacionit të kontabilitetit është një strukturë që një biznes përdor për të mbledhur, magazinuar ose regjistruar, menaxhuar, përpunuar, aksesuar dhe raportuar të dhënat financiare në mënyrë që të përdoren prej kontabilistëve, këshilluesve të biznesit, analistëve të biznesit, menaxherëve, shefit të financës, audituesve, autoriteteve tatimore dhe autoriteteve të ndryshme qeveritare ose rregullatore. Ndaj, kontabilistët duhet të jenë të mirë formuar, të mirë trajnuar për të punuar me sistemin e informacionit të kontabilitetit në mënyrë komplekse për të garantuar nivelin më të lartë të saktësisë, regjistrimit të transaksioneve financiare të biznesit, po kështu garantimin e aksesit gjithmonë më të lehtë të dhëna financiare prej personave që kanë nevojën legjitime për t'i aksesuar ato, si dhe garantimin e sigurisë dhe paprekshmërisë të dhënave. Përgjithsisht sistemet e informacionit të kontabilitetit, mbi të gjitha të kontabilitetit të kompjuterizuar, përbëhen ose përmbajnë 6 komponent kryesor ose 6 ingredient element kryesor, duke përmendur këtu njerëzit, procedurat, instruksionet, të dhënat, softwarët, infrastrukturën e teknologjisë informacionit dhe kontrollet e brendshme. Atëherë, le të fillojmë dhe të shpjegojmë rolin e njerëzve në sistemet e informacionit të kontabilitetit. Njerëzit janë pikërisht përdoruesit e sistemeve. Janë pikërisht profesionistët që kanë nevojë të përdorin sistemin e informacionit të kontabilitetit një njësi ose të një firme, duke referuar këtu kontabilistëve, këshilluesve të biznesit, analistëve të biznesit, menaxherëve, shefave, shefit financës dhe punonjësve të financës dhe audituesve. Gjithashtu një sistem informacioni kontabiliteti ndihmon dhe i lehtëson ose i mundson departamenteve të ndryshme të firmës që të punojnë në mënyrë të organizuar dhe të koordinuar së bashku. Për shembull, menaxhimi mund të përcaktojë qëllimet e shitjeve për të cilën stafi mund të porosisë sasinë e dur të inventarit. Porosia e inventarit, pra në momentin që porosia e inventarit regjistrohet, njofton departamentin e kontabilitetit për një llogari të re të pagueshme. Gjithashtu kur shitjet kryen ose realizohen, shitcat ose personeli shitjes mund të regjistrojë porositë e klientëve. Kontabiliteti mund të përgatisi faturën për klientin ose për klientët, magazina mund të përgatisi porosinë ose artikujt, departamenti i dërgesave i dërgon ato, i transporton ato, dhe departamenti i kontabilitetit njoftohet po kështu për një llogari të re të argëtueshme. Departamenti i shërbimit të konsumatorit ose të klientit mund të gjurmojë dërgesën e konsumatorit dhe sistemi mund të krijojë një raport shitje për menaxhimin. Menaxherët gjithashtu mund të kontrollojnë kostot e inventarëve, kostot e dërgesave, kostot e prodhimit dhe kështu me radhë. Pra, një sistem informacioni kontabiliteti mirë dizenjuar i mundson secilit prej antarëve të organizatës, kuptohet që janë të autorizuar për të vepruar, që të mund të kenë akses në të njëjtin sistem dhe të njëjtin informacion. Pra, një sistem kontabiliteti ose një sistem informacioni kontabiliteti thjeshtëson mundësinë e njerëzve për të aksesuar informacionin, duke përfshirë këtu dhe njerëzit jashtë organizatës në momentin që ata kanë të nevojshme. Për shembull, këshilluesit e biznesit mund të përdorin të njëjtin sistem informacioni kontabiliteti për të analizuar për shembull efektivitetin e strukturës së vendosjes së çmimeve nga kompania, duke ju referuar kështu të dhënave të kostove, të dhënave të shitjeve, të ardhurave e të tjerë. Gjithashtu, edhe audituesit mund të përdorin të njëjtat të dhëna për të aksesuar dhe për të informuar mbi kontrollet e brendshme të firmës, mbi kushtet e saj financiare dhe mbi përputhshmërinë e
procedurave të firmës në lidhje me rregullime të ndryshme. Pra, një sistem informacioni kontabiliteti duhet jetë i mirë dizenjuar për të përmbushur nevojat e njerëzve që përdorin atë, pra e përdoruesve të brendshëm dhe të jashtëm, dhe një sistem informacioni kontabiliteti duhet jetë gjithashtu i lehtë për të përdorur dhe me mundësi për të përmirësuar në mënyrë që të mos pengoj eficiencën e organizatës. Okej, tani le të shpjegojmë procedurat dhe instruksionet, pra përmendëm se një element tjetër shumë i rëndësishëm që përbën sistemin e informacionit të kontabilitetit janë procedurat dhe instruksionet. Procedurat dhe instruksionet e një sistemi informacioni kontabiliteti nuk kuptojnë pikërisht metodat që përdoren për të mbledhur, magazinuar, pra regjistruar, aksesuar dhe përpunuar të dhënat. Këto metoda mund të jenë si metoda manuale dhe metoda të automatizuara. Të dhënat gjithashtu mund të jenë ose mund të mbrin prej dy burimeve të brendshme, si për shembull mund të mbrin nga vetë punonjësit, përmes dokumentave që ta procesojnë, si dhe nga burimet e jashtme përmes për shembull urdhrave që klientët mund t'i japin online. Procedurat dhe instruksionet kodohen në softwarin e sistemit informacionit të kontabilitetit dhe gjithashtu për qenë efektive, procedurat dhe instruksionet duhet të ndiqen në mënyrë konsistente nga punonjësit, gjatë kohës kur punojnë përmes sistemit ose softwarit të kontabilitetit të kompjuterizuar dhe për këtë arsye punonjësit duhet të trajnohen vazhdimisht. Një element tjetër shumë i rëndësishëm në të cilën konsiston një sistem informacioni kontabiliteti janë edhe të dhënat. Për të magazinuar dhe për të regjistruar informacionin, një sistem informacioni kontabiliteti duhet të ketë një strukturë databaze, të tillë si për shembull një strukturë shqip ose një gjuhë kompjuterike përgjithsisht të përdorur për databaza. Sistemi informacionit kontabiliteti gjithashtu do të ketë nevojë për ekrane të ndryshme, ekrane inputësh të ndryshëm, për të regjistruar të dhëna të ndryshme, si dhe për të përdorur prej përdoruesve të ndryshëm të sistemit. Gjithashtu ka nevojë për formate të ndryshme outputesh ose outputi për të përmbushur kërkesat ose nevojat për informacion dhe për formate të ndryshme informacioni për përdorues të ndryshëm. Të dhënat që përgjithsisht një sistem informacioni kontabiliteti përmban përfshin kryesisht informacionin financiar të firmës, që pikërisht i referohet praktikave të biznesit ose praktikave të firmës. Çdo firmë ose çdo biznes duhet të integrojë në një AIS çdo të dhënë që ndikon financat e tij. Dhe tipet e ndryshme të dhënave që një sistem informacioni kontabiliteti përgjithsisht duhet të përfshijë, megjithëse varet nga natyra e biznesit, janë urdhrat e shitjeve, janë pasyrat ose kartelat e klientëve, janë raportet e analizës së shitjeve, janë raportet e blerjeve, janë faturat e furnitorëve, janë regjistrat të ndryshëm pagesash, përfshim gjithashtu këtu edhe librin e matë, të dhëna për inventarët, informacionin e listë pagesave, kohën e punës, informacionet të ndryshme fiskale ose tatimore, e të tjerë. Të gjitha këto të dhëna që ne përmendëm, po edhe plot të tjera, mund të përdoren nga kompania për të përgatitur ose për të hartuar pasyra të ndryshme kontabile, si dhe raporte të ndryshme menaxheriale, duke përfshirë këtu për shembull pasyrën e vjetrimit llogarive të argëtueshme, skedulet e amortizimit dhe çvlerësimit të aseteve, bilancin vërtetues si është një raport shumë i rëndësishëm kontabël, pasyrën e fitim humbjes e kështu me radhë. Mundësimi i pasjes së të gjitha këtyre të dhënave në një vend të vetëm, pra në një raft të vetëm, në një strukturë të vetme, pra përmes një databaze, i jep mundësi firmës të ketë sa më shumë lehtësi në regjistrimin ose në llogarimbajtjen e të dhënave të saj, në raportimin e tyre, në analizën e tyre, në auditimin e tyre, por mbi të gjitha i lehtëson aktivitetet e vendimarrjes. Gjithashtu që këto të dhënat jenë të
dobishme, ato duhet të jenë patjetër të plota, të sakta dhe të kenë lidhje ose të përfaqësojnë më së miri transaksionet financiare të firmës. Pikërisht për të shpjeguar më mirë këtë që tham, pra çka cituam, se cilat do të ishin të dhënat tipike që duhet të integrohen në një sistem informacioni kontabiliteti, le të shpjegojmë ose le të citojmë disa të dhëna të cilat zakonisht nuk kanë arsye të integrohen në një sistem informacioni kontabiliteti, siç janë korrespondenca të ndryshme mes personelit, memo të ndryshme, prezantime, manual, etc. Të gjitha këto dokumenta kanë një lidhje tangente me financat e kompanisë, por nuk kanë arsye që të integrohen në një sistem informacioni kontabiliteti duke përjashtuar këtu shëndimet shpjeguese të pasqyrave financiare. Ato janë realisht një element ose një pjesë shumë e rëndësishme e llogarimbajtjes financiare të firmës.